Okej, okay, mirë. Irakli. Pyetjen e kam faktikisht për zotin Muka, por duhet të njës fillimisht me një konstatim që studentët e Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës, faktikisht, nuk është se ju ofrohen kushtet për konvikte e para, dhe së dyti, nga bashkia nuk jepet karta e studentit. Dhe doja të drejtoja pyetjen të zotin Muka, nëse koalicioni bashk fitojmë, do të ketë mundësin që të fitoj zgjedhjet. Pas 14 majit, a mund të jenë këto pika në projektin tuaj dhe në planet e zotit Cara për funksionimin e ri të bashkisë Durrësit? Natyrisht, kjo është një problematikë që ne ndeshim në Durrës, ndeshim në bisedat që kemi me rinin, me studentët në Durrës. Sa për informacion, në vitin 2010, Universiteti Aleksandër Mojsiu në Durrës ju aprovua një zonë për 50 hektarësh, i cili do ishte kampusi universitar në Durrës. Në atë moment u dha leje ndërtimit për godinën e parë, ndërkohë në 2013, në 2014 është dhënë për godinën e dytë, por ndryshe nga ajo çfarë ishte vizioni i qeverisë së zotit Berisha pranë vitin 2010, ku kampusi universitar kishte rreth 6 godina për administrimin e mësimdhënjes në Universitetin Aleksandër Mojsiu, kishte kampuse për konvikte, kishte kampuse për palestra, si dhe një zonë e gjelbër, pra flas për 50 hektar. Por qeveria e zotit Rama nga 2013 e deklasoi të projekt dhe ka reduktuar atë zonë vetëm 6 hektar, ku në dijenim time nuk janë të programuara pjesa e konvikteve. Natyrisht është një problematik për qytetin, do ta kemi në konsiderat me paktën për atë çfarë unë jam, pra përfaqësoj, do jem një nga antarët, uroj një nga antarët e këshillit bashkiak. Keni propozim konkret? Presionin pozitiv për këtë çështje neve do ta zhvillojmë.